Dhe për para se ta mbyllim, do dohet për cilja dhe një tjetër informacion, bëhet fjalë për vizitën e presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila udhëton për në Bruxelles për takime zyrtare në NATO. Dhe vlen të theksohet takimi saj me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, që do të zhvillohet të njëjtën në orën 14, një takim bilateral, dhe pas përfundimit të takimit, presidenti Osmani dhe sekretari i përgjithshëm Stoltenberg do t'i adresojnë gazetarve në një konferencë të përbashkët për shtypra nesër pas orës 14, kur të zhvillohet dhe takimi mes tyre. Vjosa Osmani dhe sekretari Stoltenberg, gjatë vizitës zyrtare në NATO, presidenti do të ketë takim edhe me kryetarin e Komitetit Ushtarak të NATO-s, admiralin Rob Bauer.